pas ushimit të mesdhetarëtonit. Që ka arsye është rritur edhe numri, kemi përbar, tu kemi një edhe një bilanc, shikojmë nga viti 2020, që ishte vit gati pamundës, ishte viti pandemis, jemi në 10 milion vizitor, 32% që do ta diskutojmë dhe një herë, është gati një treta e rritjes, është në rritjet më të lartë. Shifër e konsiderueshme, dhe në 2020-ën vit e pandemia dhe kemi pasur 2.7 milion vizitorë. Pra tre fishin, më shumë se tre fishin brenda tre vitesh. Tre vitesh. Duhet kuptuar që viti 2020 ishte krejtësisht, nuk mund të imaginoje që mund të kishim një turizëm normal. Pra ndaj edhe është pak i vështirë për ta krahasuar, por ama edhe në krahasim me 2021-ën që ndodhin në ato situashtë, letësirat e para, pas pandemis, jemi sërisht gati dy fishin. Kështu që bilanci është i mirë, edhe me spanjollët, jam i bindur, jo vetëm se pan kryeministrin ton atje, pan ministrin ton të turizmit dhe të mjedisit, por në përgjithësi në turizëm është një ligj i pashkruar, i dashuri ligj që thot, fjala e gojës është ajo që besohet. Në rast se ti, je spanjoll, ke 20 shoqe në Spanjë, knaqesh këtu, shkon në kafenet, në siestat e famshme spanjolle. Eksperienca e mirë për cilët. Dhe me njëre për cilët kur knaqesh. Kështu që unë mendoj se nga ata rreth 118.000 spanjoll që vitin e kaluar u aventuruan në vendin ton, shumica dërmuese kanë ngelur të knaqur dhe u kanë thënë dhe jam i bindur që spanjolli do të vinë shumë më fort këtë vit. Çfarë do të bëjmë? Çfarë do të bëjmë këtë sezon? Duke qenë se bashkëpunimi është fare pranë, interes nga ana spanjollëve për të investuar këtu dhe natyrshëm edhe nga ana jon për duhet të bëjmë disa më tërheqës. Domthonë ata vetë na kanë zbuluar dhe do të vinë, por ama duhet realisht ja ku kemi edhe turistët spanjoll të katërfishuar siç edhe ti e përmendë me të drejtë. Po. Shikojmë që ka një rritje gati gjeometrike e quajmë në atë. Pra, edhe me vitin 2022 gati dy fish janë spanjollët që kanë vizituar vendin tonë. Tre janë arsyet kryesore, jo vetëm për spanjollët, për të gjithë turistët e ujërë të rësi. Së pari është një vend shumë i kpritës, shumë i hapur, shqiptarët flasin gjutë ndryshme, ne komunikojmë. E dyta, është ushqimi mrekullueshëm, kanë ngelur të dashuruar. Qoftë akomodimi. Dorsta është para fare. Dorsta është para fare, sepse kot nuk e quajnë Maldivet e Ballkanit të vendin tonë, sepse të imagjinosh të shkosh në Maldive me më pak se 1000 euro për 2-3 ditë qëndrim apo edhe 4-5 ditë aventurë. Jo e pa mundur, por domethënë e shtoj edhe 10 fishin edhe a e bën apo jo. Sa do zgjasim me këto oferta? Gjykoj se do fillojmë të shtrëntohemi. Pak kemi filluar të shtrëntohemi, megjithatë prap jemi më të lirë se sa fqinjet tanë dhe prandaj edhe Shqipëria është konsideruar si thua ajo diçka e veçantë, surpriza e vërtet e turizmit evropian. Jo vetëm në nivel të turistik evropian, renditemi të tretët në botë, jo si sasi turistësh që presim gjatë vitit, sepse kuptohet aty jemi shumë më poshtë, por sepse jemi vend i vogël. Por në nivel të rritjes vjetore jemi të tretët në botë. Na e merr Katari, sepse qoftë Katari, qoftë Arabia Saudite kanë ndjekur një politikë ndryshe nga më përpara. Për shembull tani lejojnë që edhe të pijnë konsumojnë pijet alkoholike. Po, u bë lajm para disa ditësh. Nëse ke parasysh. Kështu që është një rritje shumë e fortë e këtyre dy vendeve. Të tretët jemi ne me 32% që pam më. Absolutisht. Po, spanjollët nuk janë të interesuar vetëm për vijën bregëtare, cilën në fakt e kanë të bukur edhe vetë. Shumë